Nesër me fillim në orën 16:00 në program janë ndeshjet e javës së 31 të play-offit në kampionatin e ligës së parë të futbollit. Derbi kësaj jave do të zhvillohet në stadiumin e Probishtipit, ku do të përballen lideri në renditjen e tabelës Vardari dhe Shkupi. Skuadra e Vardarit me fitore eventuale edhe zyrtarisht do të shpallet kampion. Shkëndija në Gostivar e pret Cileksin. Për skuadrën tetovare, kjo ndeshje është një paraloj në prag të finales së madhe që do të zhvillohet më 16 maj kundër Rabotniçkit. Në Koçani takohen Bregallnica me Rabotniçkin. Sa i përket ekipeve që janë në grupin e play-outit, gjithsesi se ndeshje vendimtare është ajo ndërmjet Renovës dhe Turnovës, që do të luhet në stadiumin e qytetit në Tetov. Në prag të kësaj ndeshjeje, trajneri Qatip Osmani për televizionin ton deklaroi: "Po ashtu siç e parashikoshim se ajo loja do të jetë vendimtare, domethënë janë tre pikë fitoria jonë ndaj Turnovës, edhe besojnë që me fitoren ndaj Horizontit ne mundëm të ikim balotajit, se jam optimist, veçanërisht këto lojat e fundit ku tregum një uniformë të mirë, edhe mendoj se do të fitojmë Horizontit." Të gjitha ndeshjet do të zhvillohen nesër me fillim në orën 16:00.